Tarëve që lutjet i kryej në këtë gjami dhe vëlezërve Ajaz, Fadil, Nejat e Jashar Zymberi. Sot për qytetarët e Gjilanit u bën gati për shpërndarje 250 pako ushqimore dhe higjienike në vlerë prej 7500 eurosh. Por jo vetëm kaq, ky donacion në bashkëpunim me komunën e Gjilanit do të dhurojnë edhe 2000 franga zvicerane për familjet në nevojë, të cilat do të shpërndahen në 2 ditët e fundit të Ramazanit. Këtë e konfirmoi kryetari Lutfi Aziri, i cili falënderoi bashkëdhëtarët nga Zvicra dhe vëllezërit Murseli për ndërmjetësimin. 2000 franga do të ndahen gjatë këtyre dy ditëve në pragë të Bajramit, festës Bajramit, dhe sa sot 250 markë, 250 pako edhe mjete financiare janë 7500 euro. Janë 7500 Panjen për këtyj në 7500 euro, kuadrët e këti angazhimit, tësë komuna pa asë një lojë shpenzimi, për mes mekanizme ato Samiro dhe Ramadani janë koordinator të shpëndarit gjitha lojt ndimave dhe kategorit përfituse janë për mes të rëdëve. Ndërsa në emër të donatorëve, vëllezërve Zymberi, vëllau i tyre, Mursel Zymberi, drejtori qendrës për punë sociale në Gjilan, ka thënë se gjemat i gjamis në Zvicër që kanë bledhur fonde për Gjilanin me kënaqësinë më të madhe janë bërë pjesë e këti donacioni, me dëshiren që të vazhdojnë me ndimat të tila. Përveç këtyne pakove që sot për shpërndohen, gjamia Regen Zorfit ka pranue dhe është pajtu që ti jep edhe 2000 frank të shtesë, duke premtu që nuk do të mbetet me kaq, sepse besimin në menaxhimin e këtyne mjeteve, në amanetin e tyne që e kanë dërzu, kosht po shifet së kjartë se po shkon në vendin e duar, andaj unë e falenderoj edhe kryetarin për këtë organizim që ka bërë edhe ekipën që shpërndajnë. Komuna e Gjilanit do të bëjë shpërndarjen e këtyre pakove ushqimore përmes mekanizmave të krijuar dhe dy përgjegjësve Sami Ameti dhe Ramadan Murtezi. Këto pako ushqimore do të fillojnë të shpërndahen për banim social ku janë 60 familje për të vazhduar më pas në bazë të prioriteteve dhe familjeve në nevojë në koordinim me Këshillin e Bashkësisë Islame në Gjilan dhe me këshillat e fshatrave dhe të lagjeve. Ndryshe nga sot, Komuna e Gjilanit ka filluar edhe me shpërndarjen e rrobave që kjo komunë ka grumbulluar e të cilat pritet të shpërndahen në ditët e fundit të Ramazanit dhe në prag të fitër Bajramit.